Mendon. Komentoni çuna kush e ka bythën më të bukur. Komentoni pak. Grande, grande thënë gjithë me rëp shtëpi. E din ata. E kanë parë bythën time, prandaj. Ore mos e E ka parë edhe unë zemër të ja futur do njëherë. Për këtë thash. Grande, grande, pas ka bythën më të bukur. Edhe Meti Seni po komenton, grande thot. Kush është Meti? Meti është ky e. Ju shiheni pak si tip. Çfarë mendimi keni për këtë? Si ju duket? Është i qishëm apo jo? Shiheni. O shpirt, si të quan ty? Giulio. Nice to meet you. Nice to O, meet you, Giulio. bestie. O Giulio, shikoj pak, është tip i qishëm ky? Ha? Është një djalë i bukur, po nuk është tipi im. Si do ti vlla?